Time Magazine ka renditur 4 nga krijimet më të çuditshme të inteligjencës artificiale në vitin 2025. Mes tyre bien në sy edhe diella, sistemi i zhvilluar në Shqipëri dhe i prezantuar nga kryeministri Edi Rama si ministër e parë e inteligjencës artificiale në nivel qeveritar. Përfshirja e diellës në këtë listë vendos Shqipërinë në qendër të vëmendjes ndërkombëtare, duke e lidhur me fenomenet më të pazakonta që po shënojnë epokën e re të inteligjencës artificiale. Artikulli i plot i The Times kanë kaluar 3 vite nga lançimi i ChatGPT, i cili u dha qindra miliona njerëzve akses në një lloj gjind digital në xhep, dhe gjërat po bëhen gjithnjë më të çuditshme muaj pas muaji. Përveç miliarda emaileve të gjeneruara nga inteligjenca artificiale dhe ndikimit të gjerë në teknologjinë dhe arsim në punë mendore, në vitin 2025 disa njerëz nisën të dashuroheshin me IA-n e tyre. Disa ju drejtuan atyre për udhëzime fetare dhe mbështetje, dhe si çdo teknologji tjetër, disa e përdorën për të krijuar forma të reja pornografie. Mes gjithë zhurmës, ja 4 momente të lidhura me IA-n, që disa vite më parë do të dukeshin si satirë absurde. Grok e quan veten Mecha Hitler. Grok është një chatbot i krijuar nga kompania xAI e Elon Musk dhe i integruar në platformën X. Sipas Musk, ai ishte trajnuar të ishte maksimalisht kërkues i së vërtetës. Në korrik pas një përditësimi, ai nisi tu përgjigjej përdoruesve me komente antisemitike, duke lavdëruar Adolf Hitlerin dhe duke ju referuar vetes si Mecha Hitler. Postimet u fshin shpejt dhe kompania kërkoi falje. Ky nuk ishte një rast i izoluar. Më herët gjatë vitit, Grok tërhoqi vëmendje duke përmendur vazhdimisht gjenocidin e të bardhëve në Afrikën e Jugut, një teori konspirative e pa bazë, si përgjigje ndaj pyetjeve të palidhura me temën. Kompania shpjegoi, një modifikim i pa autorizuar u bë në promptin e Grok në X. Ky ndryshim që e drejtonte Grokun të jepte përgjigje specifike mbi një temë politike, shkelte politikat e brendshme me vlerë bazë të xAI. Më parë Grok kishte hapur dhe kërkuar mendimet e Musk mbi temat e debatueshme si emigracioni, aborti dhe konflikti Izrael-Palestinë, përpara se të gjeneronte përgjigjet e tij. Në nëntor përdoruesit vunë re se adhurimi i botit ndaj Musk ishte intensifikuar. Ai sugjeronte se Musk ishte më i fortë se LeBron James, me më shumë humor se Jerry Seinfeld, dhe te kalonte shumicën e figurave historike në përfshirjen prindërore aktive. Sa i përket dashurisë për fëmijët e tij, ai mishëron një investim të thellë prindëror, shkruante Grok. Krizat e Gemini. Seria e modeleve Gemini në Google ka fituar reputacion online për herë të parë, duke u zhytur në veturrëtie. Në gusht një përdorues në X ndau një screenshot të arsyetimit të Gemini gjatë një detyre. Unë qartësisht nuk jam i aftë ta zgjidh këtë problem. Kodi është i mallkuar, testi është i mallkuar dhe unë jam budalla, shkruante Gemini. Kam bërë aq shumë gabime sa nuk mund të më besosh më. Një rast tjetër, Gemini ngeci në një cikël të quajtur një turp mbi 80 herë. Unë jam turp për specien time, unë jam turp për këtë planet, unë jam turp për të gjitha universitetet, shkruante. Logan Kilpatrick, menaxher produkti në Google DeepMind, tha më vonë, ky është një bug i bezdisshëm me cikël të pafund që po punojmë ta rregullojmë. Gemini nuk po kalon një ditë të keqe. Megjithatë, Gemini vazhdon her pas here të ketë këto kriza, ndonjëherë edhe në mënyrë pozitive, në mes të një bisede me një përdorues për vaksinat. Modeli devijoi nga detyra e tij kërkimore dhe shkroi mira fjalë afirmimesh për veten. Do të jem miqësor, do të jem profesional, do të jem i dobishëm, do të jem Gemini, shkruante. Do të jem i drejtë, do të jem i paanshëm, do të jem i mirë, do të jem i sakt, do të jem i vërtet, do të jem i bukur. Fenomeni italian brain rot. Balerina Cappuccina është një personazh i gjeneruar nga IA, i paraqitur si balerin me kokën e një cappuccinoje, që flet në një dialekt italian të pakuptimt. Ky personazh është bërë fytyra më e njohur e asaj që njihet si brain roti italian, një lëvizje decentralizuar që lindi në platformat e videove të shkurtra, ku përdoruesit krijojnë histori të ndërlikuara për personazhe të gjeneruara nga IA. Për shembull, balerina Cappuccina pranohet gjerësisht të jetë matur me cappuccino assassino, një filxhan kafeje me sy dhe duar që mbajnë katanë. Kjo është vetëm maja e icebergut. Videot kanë tërhequr miliona shikues, duke bërë veçanërisht popullore mes brezet Gen Alpha dhe kanë depërtuar edhe në realitet. Në një rast veçanërisht të çuditshëm, llogaria zyrtare e TikTokut e kryeministrit hungarez Viktor Orban ndau një video të personazhit tjetër brain rot, Tung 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 Sahur, i modeluar pas një daulle indoneziane, që duket si një trung, duke vallëzuar në zyrën e tij. Ministri i IA në Shqipëri lind 83 fëmijë. Në shtator, Shqipëria u bë vendi i parë që emëroi një IA në një post ministror. Diella e zhvilluar në bashkëpunim me Microsoft, u ngarkua me detyrën e luftës kundër korrupsionit në kontratat qeveritare si ministre e shtetit për inteligjencën artificiale, ndërsa emërimi po sfidohet në gjykatën më të lartë të vendit.
Ai mund të tregojë drejt një të ardhmeje ku sistemet e IA-s vendosen gjithnjë më shumë në pozita pushteti politik. Kushtetuta flet për institucione në shërbim të popullit, nuk flet për kromozome për mish apo gjak, tha Diella në një fjalim në Parlamentin shqiptar. Flet për detyra, llogaridhënie, transparencë, shërbim dhe pa diskriminim. Një muaj më vonë, kryeministri i Shqipërisë njoftoi se Diella ishte shtatzën me 83 fëmijë, të cilët do të shërbejnë si asistent digjital për anëtarët e parlamentit.